Të tjera fakte të tronditës se kanë dalë nga vrasja e Enver Ballës, krim i kryer nga djali i tij. Në polici ka dëshmuar bashkëpunëtori Edison Brahaj, i cili ka treguar të gjithë dinamikën e veprimeve pas vrasjes së 62 vjeçarit. Ai tregon se është paguar 200.000 lekë të reja nga Esmeraldi. Kam qenë larg në momentin që e ka qelluar me armë baban. E kemi lënë trupin e pajet në ferra në vendin e ngjarjes. Pastaj në darkë e kam ndihmuar. E kemi futur në furgon dhe e dërguam tek pusi. I hodhëm ca goma sipër trupit në pus që të mos dilte nga uji. Më ka dhënë 2 milion lekë të vjetra. Gjatë kontrollit në banesën e 25 vjeçarit Brahaj, policia gjeti 145.000 lekë të reja. Mbi të rëndojnë akuzat e veprimeve që pengojnë zbulimin e të vërtetës, shehjes ose asgjësimit të kufomës dhe moskallëzimit të krimit. Para policisë, Esmerald Balla deklaroi se vrasja ishte aksidentale. Ai pretendon se babai e kishte kanosur me armë dhe gjatë konfliktit ajo u shkrep në mënyrë të pavullnetshme. Sherri mes tyre kishte nisur për mungesën e parave në kasafort. Djali akuzonte të atin se kishte vjellur parat. Në përpjekje për të fshehur krimin, 30 vjeçari deklaroi në polici se babai u largua me një grua të panjohur. Vrasja sipas uniformave blu ka ndodhur rreth 20 ditë më parë, ndërsa Esmerald Balla denoncoi zhdukjen e teatrit 2 ditë pas krimit.